Po konsideroj që bashkësi ndërkombëtare deri më tash ka tërheq vëmendjen dhe vërejtjen shumë herë kësaj klase politike pozitë-opozitë dhe përsjelljet e tyre të vazhdueshme gjatë kësaj periudhe kohore, domon nga viti 2014, që ka karakterizuar një ngarje e fuqishëm politik si rezultati i luftës politike midis partive politike në vend, dhe të cilat parti politike nuk janë qenë të ndërgjeshme dhe të përgjeshme dhe transparente llogaritës për qytetarin e Kosovës. Dhe gjithë bisedat dhe gjithë dialogjet, monologjet e tyre nërmi veti, ose edhe vetë me veti me qytë kushtimisht dhe kretë që ka ndodhë në ndërdijen e tyre nuk i ka ofru qytetarit të zgjidhje të mjaftushme, apo ndo një zgjidhje politike, apo shumë zgjidhje politike që qytetari Kosovës ka nevoj. Unë mendoj që bashkësia ndërkombëtare ka kryer me suksesin të tyre në vetë dhe nga viti 2014 ka tentu në secilin variant me nxit një dialog të mbrëmshëm që me shtesionu gjendjen politike Kosovë dhe këto gjitha problemet politike, po ka reagu shumë herë edhe në respektimin e radit dhe ligjit dhe mos ndërhyrje në gjysor, ka pa shumë deklaratat e bashkësisë ndërkombëtare, shtetë bashkuat e Amerikës, shteteve të kvintit për demarkacionin, ka pas shumë deklarimet e tila të cilat i ka thonë bashkësia ndërkombëtare me qëllim që të vetëdijsohet kjo klasë politike dhe të ndrojë qëndrimet e saj politike në kuptimin e zgjidhjeve, por jo të zhvatjes e buxhetit, problemeve me pronat publike, pasaj problemet me kompanitë. Sot e kësaj dite ka shumë paqartësi në Kosovë, është kriju një gjendje kaotike dhe anarkike për mi, prej viti 2007-2017 është një periudhë gjatë kohore ku ka shumë përfitues nga skena politike dhe nga politika që bëhet kjo. Nuk quhet as politik kushtimisht, por këta e quajnë politik këto sepse fitojnë zgjedhjet nga qytetarët për kasi shifotojnë votat, pastaj e marrin pushtetin ashtu që është rendi dhe rregulli si duhet, mirë, për anën tjetër nuk veprohet konform ligjeve dhe rregullave në fuqi dhe konform kushtetutës së vendit. Pra as kushtetuta nuk e kanë respektuar në një mos të madhe, sepse kanë ndërhyrë në zhvillimin e sektorit privat, që kushtetuta e garanton edhe pronën private si çajt për qytetarin. Pastaj, garanton edhe zhvillimin dhe funksionimin e institucioneve demokratike si kushtetut, mirë po ajo nuk është zbatuar dhe nuk po zbatohet. Pastaj kjo kushtetut, një vargë prej parametrave normativ që ka, nuk janë zbatuar asnjë herë. Por një pjesë e tyre e kësaj e këtij normative u zbatuan veç kur kam pas tjetër rrugë dalje, kur është kuaj qenë fjala për pakicat. Mirë, po tash llogaritme edhe merr në këtë temë tjetër. Unë po përsëris edhe një herë atë që kam thënë më herët. Na jemi në një ngërsh të fuqishëm politik. S'kem bë kur jo. Deri më tash kemi një mandatar tri pas një zgjidhje. Kemi disa shkarkime të borde, po nëse dëshirojmë që me pas faktorin ndërkombëtar me vete, bashkësi ndërkombëtare duhet me pas patjetër një qëllim për respektimin e rendit dhe ligjit dhe një me quajt kushtimisht një mision të ri kundër korrupsionit dhe natyrisht një aksion të fuqishëm të policisë së Kosovës dhe organeve të rendit për të marrë gjithë ta keqbërës që janë në Kosovën. Po një rezultatit bashkësia ndërkombëtare nuk besoj që Kosova do ta binde, as kanë bashkësia ndërkombëtare që do të ketë domethënë një mirëqenie sociale, ekonomike dhe një barazi qytetare ashtu si e thotë kushtetuta. Prandaj këtu po mungojnë veprimet. Këta po thonë që nuk ka veprime korruptive, prandaj kërkush nuk po akuzohet, përkasi është akuza kisa dush, por askush nuk është denuar nga peshqit e mëdhenj që quhen politikë dhe nga njerëzit keqbërës që janë me rrjete të organizuar për me bërë gjëra të tilla, nuk janë marrë dhe nuk ka pas ndonjë mision të tillë nga organet e rendit që me ardhmë reduktu këtë korrupsion kaq të madh.